S'po ma kthej këta. Që Luani, Shkëlzeni, Enveri. Qa me bo? S'po E për qa krejt? Jo. Tash munohem me ja lehtu sa dim, sa mujmë nanës. Unë çdo mëngjes, ditën e filloj me nanën. On, pe orës, dikun në 7 ora pim kafe bashkë, edhe ja, qysh janë punë bëj nanë, shumë mirë. Çka po thojnë shumë mirë, ja lehtojmë sa dim, sa mujmë, munohem mu sjellë kështu, sa ma lehtë me te, po tash po jenë konë, si ma pjesë e jetës tonë. Ja ka një, e ka edhe një ngjarje shumë interesant, kjo është e leme me 6 maj nona, 1950, e ardhja jeme me Luanin, kur kemi ardhë herën e parë me Femine, me Xhevën e këta ta që u vrane që janë gjallë, ka qenë edhe data e ditëlindjes nanës. Pra ne pos që hyshim, menojshim me shku e ditëlindjet nanës, se tentativën e parë e kem bo me 5 maj, qëllimi ka qenë atë kohë me marrë hak për Zahirin, Hakifin e Edmondin, edhe ka qenë pranvera, pra aksioni i përgjithshëm i 97-ës ka ndodhur në qatë porosin fund shtator, po flasim për 97-ën, na kem rrinë 5 maj në kufi, po s'mujtëm me hy, se na u kriju ndër rrethana të vështira, e 6 maj ka qenë ditëlindja e nanës, e na dy dojshim me shkue, realisht. Tash sa herë ka ditëlindjen, nuk e feston. S'po ma kthej këta. Ramushi është kësi karakteri përtej kësaj bote. Është nuk e di e, krejt dëshmitarët e fundit në Hagë që i kena pas kohëve të fundit prej Wesley Clarkit, prej Wesley Clarkit, komandanti i përgjithshëm i NATO-s, kur ka fol për Ramushin e ka pas një farë lloj, si me thonë, si më të nalë fryma, ose ai britaniku që dul, që ky ke njoni pej momenteve që një me, kur e pash pramë edhe kum ngu që një 3-4 hera, 5 hera, që ajo ftyrë e Ramushit që ajo është, kur pe një nonën e vetë ty fol, mas njëna, kur që të të bjen nërmen, ai lopa i Mitrovicës, që thejke shk... që folshin qysh kë po do me shit Kosovën a po do me ja dhonë Radojqiqit a ose kur i nin këta laperat që e ka prit në zyre Radojqiqin po se kë nuk hin nër qebe nuk mshefet qysh jeni mshef ju se s'ka qa mshef kur boni ju me rujt Kosovën prej Ramushit Ja kom qi nonën këtij veni. Ramushi një me o karakter krejtësisht i veçantë, krejtësisht ndryshe. Çdo qelizë e trupit tij, çdo atom i qasaj familje ka ma shumë histori edhe ma shumë vujtje se krejt ju tjerët bashkë.